Mishë të programit më të mirë mbroma dhe mirë se po takojmë i zbashku edhe këtë javë me ju. Minutajën e emisionit për të javë do të ndajmë në dy pjesë. Në pjesën e partë të edicionit do të ndjekim një intervist me profesoreshën dhe akademiken Lea Ypi, e cila së fund mi ka qenë në Maqedoni për një takim me studentët. Ajo tash më njifet si një nga top mendimtaret më të mira në botë dhe gjithashtu ka qenë nominuar dhe për çmimin si personazhi kulturor i vitit 2022. Libri i saj të lirë ka qenë përkthyer në më shumë se 15 gjuhë dhe ishte mundësi shumë specifike që ta takojmë e ta intervistojmë. Ndjekim fillimisht intervistën, pastaj do kthehemi në studio ku kam të ftuarin tim të dytë. Shikues të nderuar të servisit publik, jam në Universitetin e Tetovës dhe përballë vetes kam një personalitet admirueshëm. Kur kam lexuar librin të lirë nga autorja Lea Ypi para një viti, atë që kisha menduar se do të kem ndonjëherë shansin që ta intervistoj këtë autor që më ngërtheu aq thellë në rrëfimin e saj individual, por që prek realitete shumë më të përgjithshme shqiptare. Libri i saj u botua aktualisht është i botuar në më shumë se 19 gjuhë të botës dhe ka bërë këtë histori të njohur edhe globalisht. Është një personazh i admirueshëm edhe për faktin e karrierës së shkëlqyeshme akademike që ka arritur në universitete të ndryshme ku ajo punon, qoftë në Londër, qoftë në Australi, dhe është me të vërtetë kënaqësi që të bisedoj për historinë e saj suksesit, por edhe të dërgoj mesazhe deri tek trinë shqiptar. Kënaqësi e madhe Lea Ypi që po ju intervistoj sot. Mirëserdhët edhe në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit, faleminderit për këtë. Besoj është nga ardhja e rralla mbase mund të jetë para në Maqedoninë e Veriut. Çfarë do të thotë për ju kjo ardhje dhe takimi me lexuesit që i keni edhe këndej kufirit? Është hera e parë vërtet dhe është një kënaqësi shumë e madhe për mua të jem në një ambient shqiptolës. Tregon që kufit e Shqipërisë shkojnë shumë më tepër se sa kufin politik dhe se kultura shqiptare nuk ka kufi dhe është kënaqësi e jashtëzakonshme të takohesh me lexues për te shtetet shqiptare të Shqipërisë. Realisht po. Do takoni sot një brez të ri i cili nuk e ka përjetuar periudhën e komunizmit, faktikisht një brez që është lindur dhe është rritur në bultat e para të demokracisë, një demokracie herëherë me paterica jo shumë e konsoliduar. Çfarë pritni nga ky diskutim me studentët sot? Mbase një qasje tjetër nga jo që diri tani e keni pasur në për intervista ku është zhurmuar më shumë historia e periudhës e komunizmit. Po, unë them se ne të gjithë kemi përvoja të ndryshme jetësore dhe kemi jetuar disa nga ne në sisteme të ndryshme, por në fakt çështjet që ngrem janë të ngjashme, të gjithë mundohemi të kuptojmë shoqëritë në të cilat jetojmë, të gjithë mundohemi të kuptojmë kontributin që japin shtetet tona ndaj atyre shoqërive. Dhe unë mendoj që në qoftë se nuk e njohim mirë të kaluarën tonë dhe në qoftë se nuk reflektojmë për të kaluarën që disa herë është e përbashkët, disa herë në rastin e Maqedonisë së Veriut dhe të Shqipërisë ka edhe ndryshime, është e vështirë që të përballohesh me sfidat e të ardhmes dhe për mua dialogu me brezat e rinj është i rëndësishëm edhe për këtë përpjekje të përbashkët për të ndërtuar demokracitë në shoqëritë tona. Koncepti i programit Motiv gjithmonë tenton pak të futet edhe më përtej dhe të gryhet pak nga personaliteti i individit përtej asaj që neve e dimë. Duke gjurmuar historinë tuaj kuptova që dëshira e parë në fëmijëri ka qenë letërsia dhe pastaj duke qenë rrethuar atë shumë me politikën u bë dhe politika pjesë e interesimit, pastaj filozofia dhe sot i ngërtheni të trija bashk dhe keni krijuar një personalitet shumë unik qoftë në letërsi, qoftë në personalitetin tuaj akademik. Pse konkretisht u ndalët tek politika dhe cili është sot bot kuptimi juaj për politikën? Për mua, politika ka qenë e rëndësishme pasi ka shoqëruar fati politik në një farë mënyrë, shoqëruar fatin njerëzor gjatë gjithë jetës dhe mendoj se kjo është e përbashkët, sidomos për shoqëritë në tranzicion, jetët tona janë varur nga ndryshimet politike të shteteve tona dhe ka qenë e rëndësishme për të mua të kuptoj nga kanë ardhur këto ndryshime dhe si mund të angazhohemi të kaluarën në një mënyrë sa më të pjekur. Nga ana tjetër, mendoj se edhe letërsia dhe arti kanë rolin e tyre në shoqëri dhe se nuk reduktohet çdo gjë në politikën si thjesht përfaqësim i zyrave politike apo i politikanëve dhe mendoj që është e rëndësishme që qytetarët të mos i alon politikën vetëm politikanëve, por që të angazhohen secili nga sfera përkatëse profesionale me çështjet që ngre politika dhe përfaqësimi për të gjithë ne.
Duke lexuar librin tuaj, përveç se kam përjetuar një kënaqësi të madhe shumë shpesh edhe një qeshje me zë nga narrativi shumë i përafërt me cilin përshruhet dhe me ato nuancat e rrëfimit të një fëmije, shumë shpesh e gjeja edhe veten edhe narrativat e prindërve tan, të cilët vinin si narrativa nga thyerja e miteve që kanë pasur për liderët e një sistemi i cili ka qenë i vetmi të cilin e kanë takuar në atë kohë. Por sot Lea, çfarë raport ti mendon se kemi me pushtetin, si e shek nga këtë vështrimit profesional? Unë mendoj se në një farë mënyre ajo kulti individit dhe autoritarizmi që ka shoqëruar shoqërinë shqiptare për mbas edhe të gjitha shoqëritë komuniste gjatë eksperiencave të tyre komuniste ka rënjë më të thella se sa thjesht regjimi përkatës dhe mendoj se kjo edhe vështirëson ngritjen e demokracisë së vërtet në shoqëritë tona përtej dinamikave globale që sigurisht edhe ato na kushtozojnë. Por mendoj që sfida më e madhe për ne është në fakt të kuptojmë kontributin që çdo individ jep në shoqërinë dhe të arrim të vlerësojmë këtë kontribut dhe të vlerësojmë demokracinë si proces që ngrihet bashkërisht dhe jo si një ideal që na jepet nga lart dhe që ne thjesht duhet ta zbatojmë. Ti futesh shumë tek idetë dhe konceptet dhe teoritë e lirisë, e barazisë, dhe dua pak të di nga koncepti yt individual mbi lirinë. Siç e thua edhe tek libri, vetë procesi yt i rritjes ka kaluar nga një sistem në një tjetër, ashtu siç edhe Shqipëria po kalonte një lloj tranzicioni dhe jeni rritur bashkë edhe ju edhe Shqipëria duke kaluar nga një realitet në një realitet tjetër. Dhe më la përshtypje duke dëgjuar në një intervistë kur ja keni dhënë djalit tuaj që ta lexoj librin, ka qeni fascinuar me lirin që ju në kontekst të një fëmije e keni përshkruar atë lirin për të dalur, për të luajtur, dhe më letë kuptoj se liria në basë është edhe një konceptet individual. Cili është koncepti juaj individual mbi lirin? Po, unë mendoj se se cili ka përvojën e ti, dhe, por nuk mendoj se është aqë relative, pra nuk mendoj që është vetëm diçka që i përket individit. Për mua ka diçka universale në kërkimin e liris, dhe ajo ka të bëjë me zbulimin e moralit të brendshëm të dikujt. Nga ana tjetër është e rëndësishme që në shoqëri të ndryshme të arrim të dallojmë lirinë si ideal dhe si diçka, si një çështje morale, nga liria si ideologji që është mënyra se si ky moral interpretohet në shoqëri të ndryshme nga struktura të ndryshme pushteti. Dhe një nga qëllimet e librit ka qenë pikërisht të ngrej çështjen e këtij dallimi, pra të mundohet të ftojë lexuesit të pyesin veten a janë të vërtet të lira shoqëritë në të cilat ne tani jetojmë dhe që e premtojnë ato liri, apo ka aty edhe elemente ideologjik që ne ndoshta nuk arrim të shohim aq thjesht. Ju ja keni dalur mbani jetë dhe ja keni dalë besoj fal kësaj lirie të cilin keni pasur edhe guximin që ta kërkoni. Për gjithë ata të rinj që ka një lloj debulese për gjithë shqiptarët të suksesshëm në emigracion, si u integruat në Londër, si u integruat kaq fuqishëm në botën akademike ndërkombëtare? Ka qenë vështirë rruga? Ka qenë, po, ka qenë shumë e vështirë, sepse unë e kam filluar rrugtimin akademik në Itali, ku kam shkuar si 18 vjeçare me një bursë shumë të vogël dhe me vështirësitë e gjuhës e integrimit në një ambient akademik. Dhe që andej, çdo gjë ka qenë në një farë mënyrë përpjekje dhe luftë, dhe them se ne sigurisht ja dalim sepse kemi ambicie, kemi dëshirë, por është shpesh edhe rrethana dhe fati, ka shumë të tjerë që mundohen dhe që nuk ja dalin dot. Dhe unë mendoj që e rëndësishme është të kuptojmë që asgjë nuk arrihet vetëm individualisht, çdo gjë arrihet duke punuar bashkë dhe në fakt unë mendoj që një shoqëri ku nuk kemi të gjithë të lirë, nuk është e lirë në fakt për asnjërin nga ne, sepse është gjithmonë kushtozuar. Dhe prandaj edhe për të rinë them se që ftesa ime është të vendosh jo vetëm se si mund t'ja dal vetë, por edhe se si mund të ndihmoj të tjerët që t'ja dalin dhe ato dhe se si mund të angazhohemi bashkërisht në këtë përpjekje. E kam diskutuar librin me lexues pasionant të rinj nga Shkupi dhe nga ky vend, disa prej tyre edhe ish student tuaj në Londër, dhe për ne ka qenë një dritare e re për disa koncepte të lirisë dhe të politikës dhe të kuptimit që politika duhet të ketë. Nisur nga ajo se si bëhet politika në vendin tonë, nga praktikat e politikëbërjes, ndoj që është një sektor dhe një segment shumë i demonizuar në shoqërinë tonë, dhe si përpasoj edhe të rinj që vendosin të kyçen në këtë sektor, përballen me këtë lloj demonizimi, gjykimit të ashpër dhe shumë shpesh edhe drejtimin e gishtit se tashmë janë futur në një territor jo të pastër. Një mesazh nga ju për gjithë ata të rinj që kanë vendosur të merren me politikë bërje, si duhet ta konceptojnë ata dhe cili është konceptimi më i drejtë i me marrjes me politikën ose politikë bërjes?
Po, tani unë nuk e di cili është konceptimi më i drejtë, sepse mendoj që secili duhet ta kërkojë përgjigjen vetë. Por ajo që unë mendoj është që ka një ndalim midis politikës institucionale dhe politikës që ne të gjithë jetojmë dhe në të cilën marrim pjesë duam apo nuk duam. Sigurisht që ka sfida dhe sigurisht që ka vështirësi me politikën e institucioneve, sigurisht që ka praktika që nuk i shërbejnë demokracisë, por nga ana tjetër, nëse ne ja lëmë politikën në duar politikanëve, këto praktika problematike bëhen gjithnjë më problematike. Pra unë mendoj se është vetëm angazhimi politik dhe sidomos angazhimi kritik në shoqëri ngatërrim dhe jo apatia përgjigje. Për fund, me sa kam informacione, je tashmë në proces të pripilimit të librit të dy, që është vazhdimësi i librit të parë. Kam dëgjuar dhe informacione se do të bazohet më shumë tek konceptet e barazisë. Ka hapa konkret deri ku është libri, mund të na zbulosh diçka? Po, është libri në fakt merr shkas nga personazhi, nga një nga personazhet e librit të lirë që është gjyshja ime dhe nga konceptimi asaj i lirisë, që është edhe konceptimi që jep në një farë mënyrë është boshti moral i librit. Dhe është liria morale. Dhe ky libri i dytë është një shtjellim i këtij koncepti të lirisë morale përmes jetës së gjyshes dhe përmes kërkimit të vërtetës mbi jetën e gjyshes nga zhvirimi i arkivave të shërbimeve sekrete shqiptare. Dhe është një histori filozofike, por edhe historike dhe sigurisht edhe personale, familjare, nëpërmjet të cilës koncepti kryesor është ai dinjitetit dhe të pyesësh se çfarë do të thotë që të kesh dinjitet dhe se si mund të kthehet dinjiteti dikujt pasi nuk jeton më. Kurioze që ta lexoj edhe librin e dytë. Faleminderit shumë për këto minuta që ndave për ne, ishte kënaqësi. Faleminderit ju për intervistën. Jemi rikthy prapë në studio të dashur miq, siç para lajmërova, kam të ftuar tjetër në studio. E kam prit gjatë këtë intervistë, ar ka qenë për punë në Shkupja munduar ta intervistoj, po si duket tash është koha e dur. Është regjisori Agon Miftari nga Kosova, i cili realisht ka një fush veprimi goxha zgjeruar këtu te ne në Shkup, ka qenë shumë shpesh në bashkëpunime me teatro të ndryshme, si Teatrin Kombëtar, si Teatrin për fëmijë dhe trinj. Aktualisht u dha dhe premiera e shfaqjes së fundit Krokodili, një shfaqje e cila ju flet të rinjve pikërisht për krizën e identitetit të vlerave dhe këtë farë kaosi trendash në cilin ata jetojnë sot. Mesazhe shumë të bukura ka dhënë kjo shfaqje, por përveç mesazheve të shfaqjes sot me Agonin do të njihemi pak më thellësisht për dimensionet e tij prej artisti. Shumë do të flasim edhe për edukimin e trive dhe edukimin e publikut përmes komedis. Agon, faleminderit që je sot në studion e Motivit, finally. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi më u taku me ty çdo herë. E me bisedu për çështje ndryshme, problematika ndryshme të teatrit veçantit, kulturës në përgjithësi. Po është e vërtetë që më ke shkruajt shumë shpesh për mardh, po që paska qenë sot momenti më taku këtu, me folë, me shumë kënaqësi. Përveç falënderimit për ftesën, du me të falënderu edhe për interesimin edhe dashurinë e madhe që i ki për teatrin veçanti, për kulturën përgjithësi. Do me thonë, fatkeqësisht duhet me thonë që je prej të rallave që vjen teatr, është një provë gjenerale, është një... E për cilë teatrin aq shumë para se me ftu, me pas të ftu një musafirë si unë, për me bisedu për konkretisht për punën. Je shumë informume për temat cilat i shtjellam. E usë kuqa ta shagon. Po ta shqishtu janizë, ta shqishtu janizë. Jo, vërtet, është knatësi me bisedu me këndo që e donë teatrin dhe e njeh teatrin mirë se që njeti. Realisht, unë e kom pasion të fëmiris teatrin, nuk e kuptoj edhe unë pëse jom aqe lidhur me teatrin, është pëse kom jetua fër teatrin të ma, ka qenë pjesë e procesit rritjes, edhe përveç që e bëj me shumë dashuri kur është aspekti profesional, po është një farë pasioni që është kriju prej më fëmirie dhe krasë kësaj detyre profesionale që e gjykoj që nuk duesh me folë kur për një shfaqe pashku me pa pak procesin dhe pa e pa të pakten premierën, besoj që edhe kjo dashni që e kam për teatrin ma bënd pak si obligative këtë loj përgjithsie. Dashnia për teatrin edhe për ty ka njësë shumë herës. Realisht ka qenë kulturë e kryume prej në shpe, sepse babajnë e ke pas aktor. Bile e shfaqet e para, në një prej shfaqet e tuat para, ka luajtur edhe babajt. Ta flasim pak lidin tënde personale me teatrin edhe me regjin. Unë jam rrit me një shpi që, dhe më dhëmë ku ka qenë prezent teatri,
Edhe un kam shku në teatr si shtëpia e dytë, qysh prej moshës 3 vjeçare, 4 vjeçare, 5 tutje. Dhe është një farë virusi i çuditshëm që po të fut një herë mrenda, është problem i shmangë më ndaj teatrit. Sa të që ka pas përpjekje prej vetë babës me sa ma largë kësaj buke të tithë, që shë që i kaj, sepse i ka ra me pa në periuda shumë të fështira, me pa, me punu si artiste dhe me menagju, ka qenë dy mandate si drejtërit atë popullor krajnor në atë ko, edhe ka ditë fështirësi që i ka ky teatr. Me gjitha te, kur njëherë lidhësh me teatrin, nuk mundësh, pavarësisht përpjekjes ti për me më largu prej teatrit. Andaj, do me thonë, dikur u detyru me ma respektu dëshiren edhe vendimin për mu marrë me teatrin, edhe mu bëha regjisor edhe më ndaj, që e kështu. Kështu ka fillu. Po. Interesant është që shlidhe gjdo sen me fëmiri, po. Edhe jo veç edhe pasioni e dëshira për teatrin, po edhe mënyra që shti e sheh teatrin, lidhet me fillon prej qasaj kohë. Edhe unë teatrin e shoh si loj fëmijësh. Nuk dalon teatri shumë prej aty në lojnave të fëmijëve që i bojmë në përmahalla. Tezesh, ingjesh, i thojnë. Ka di gjik. Ku 2-3 vit marrin role dhe bojnë punën e aktorve. Caktojnë role, unë jam kjo t'i aj. Edhe janë disa të tjerë në mahalla që e shikojnë. Do më dhone kemi spektatorin edhe aktorin. Në sens, ne ma vonë studiojme, rritemi, ledzojme, mundohemi me qenë sa ma profesional, po në esens, teatrin gjithmonë e lidhi me lojen, sepse loja, qëllimi i lojës është argëtimi, edhe mundohen edhe në punën time me aktor ta përqëndroj, ta shosin i kandi lojrave të fëmijëve, ku aktorët futën në atë kandë, e do të ashtë një dhe të shfaqja e krokodili me skenografi, në është një ambienti kufizum, edhe ka zalë mbrenda, edhe bashkë duket si kandi lojrave, ku aktorët mandej futën edhe lujnë e kanë lojën e tyre. Është e rëndësishme që gjatë procesit aktorët knaqen, zbavitin spari. Krahas sfidave që i ka procesi, krahas analizave që i lyp teksti, krahas punës me regjisorin, me bashkëpunëtor të tjerë kreativ, asë njerë zbojnë me haru që qëllimi i lojës është argëtimi edhe knaqësia. E këtë knaqësi mandej si rezultat... Edhe reflektohet e publiku besoj. Natyrisht. Letësisht. E vrejnë publiku. Është e pamundur mos me e vrejt publiku energjin që ka pas një ekip e cila ka lujt për gjatë një muj ose ma te për prova dhe ka lujt edhe në knaqë. Dhe vrejhet knaqësia që ata e ka ndërtu. Kjo është paka shumë... Ajë dimenzioni jëtë në teatr, po. Qështu është atë teatri? Unë që e kam luksin me shku ndë njerë dhe në proces me i pa shfaqet, arime me perceptu pak edhe natyren e regjisorit për te asaj qëfar publiku shef si rezultat final në shfaqet dhe me sa pash, ashtu si që the, ke një qasë që shumë të relaksume edhe në mënyrën se si punon me aktorët, edhe në qasin të ndaj punës e që si që the edhe reflektohet pas taj edhe në krejt procesin final edhe po më thëje që si kur je knaqë në këtë proces nuk ka ndodh të knaqësh edhe ta shiosh ka qëmë. Po agunën e shofim mes dramave që janë të rëndice edhe komedive që realisht në bojnë me qesh me zemër, me shpirt. Në shkup të pakten, kësi edhe drama që kanë qenë shumë të rëndice, si që ka qenë gjishti, por edhe komedisi që ka qenë shfaqe që shkom brapsht. Pas taj, të teatri për tri kënë një qase kompletjetë, për cilë në du më full pak ma vonë. Mes dramas edhe komedis, cila të flenë ma shumë? As njerës këmë dasht më njoftë si regjisori komedive, ani pse bashkëpuntorët, si do mos janë ata që e thojnë që, si më thonë, shkom përdore komedia. Zhanë është shumë i fështirë, sepse është një vijë holë. Komedia është si tragedia veç ma shpejtë. Për komedinë më në marë ko me folë shumë gjatë, se jo mënu me studiu sa ma mirë. Zakonisht i kom të kombinu me shfaqet në zhanëre. Do me thonë, tragedit më pëlqenë, drama më pëlqenë, komedit më pëlqenë, ja zakonisht shumë, po zhanëre të cilat i kam shumë përqefi janë ato zhanëre të përzime, ku hajde po themi e gjatë gjithë kohë, gjatë një orë e gjysë, publiku shkarkohet me të qeshura e me knacin që e merë, e në fund, në përfundimin asaj shfaqje, si me thonë, i prejhet në fytë e gjitha e qeshën që i ka pasë. Përveç mesajit që e mendonë më ndihë intelektualisht që ka dash me thonë autori, regjisori, kretë kështë faqë që e pamë, është edhe emocionalisht e përjeton një farë shoku dhe një farë lej katarëze. Ka njerë është ma letë për mes komedisë
e krasoj me atë servën të nesë ku mërin me ngrit publikun lartë për mes komedis me relaksu, me shkarku për i gjitha problemeve dhe dramave që i përjeton e gjatë jetës. Menoj që në teatrët tona ka shumë nevoj për komedi. E kemi boll nga rkesa politike, shishnore në jetë, sa që publikut vërtetit duhet vinë teatrë pakës. Jo çdo herë mendoj që shfaqet duhet të jenë politike, ose të ngarkume me shumë aktualitet, ka njëherë teatri din me qenë edhe një farë lloj dere, shkëputje, po. Shkëputje prej realitetit, një farë dere ku ti futesh edhe shkon largohesh prej realitetit, për të shliruar, mandej mundesh ka fundi shfaqes dikun me këthy prap të ajo. Zhanrat e kombinume, zhanrat e përzime, gjithmonë kam pëlqyer më shumë, s'kom dash më njoftë si regjisori komedis, po edhe me shumë qefi punoj komedit. E këtu më ka rënë shkup si që the edhe vetë, mos thonë që e kom krimo edhe një karrierë paralele, diqysh përveç faqeve, ky ka qenë projekti 7 me radhën shkup, e që nuk është pak për një regjisor, kam punu herë të teatri shqiptar kombëtar, herë të teatri për tri e për fëmi, edhe zhanret ndryshme, po mbi gjitha, dhe që ka është më e rëndësishme, publiku besoj që i majnë ben, i kam pash faqe, që tash kur i përmendim si titu i kujtohen, mbi gjitha unë kam rrimë me kriju një farë shpije të dytë, kam rrimë me kriju një rrëth, një shëshni të jashtë zakonëshëm, po ashtë transishëm sa që e kom në Prishtinë, kështu që për mu Shkupi është një shpi e dytë, e shpesh herë dhe... Edhe skene dytë. Edhe shpesh herë dhe e parë, me thonë drejtën. Shpesh kur këthena në Prishtinë, e kom djenje që po këthena në shpi, po mandi edhe kur kipin autobus më ardhëm në Shkup, thëma petë e kom për shtypin që jam të këtë në shtu. Edhe kalzova që jam të ullë të më autobus, zdia e kapën. Më përqenë autobusit, dhe më dhënë një 2 orë kështu, kom kome me nu për prova para si ma. Po përveç asaj, kam një përshtypje që regjisorët keni nevoj me perceptu shumë prej shoqërisë dhe autobusit, është një farë mbledhije kolektive, ku mund është me dëgju gjithë shka, edhe me perceptu edhe shumë sënde. Kjo escape pak prej visite. Edhe unë jëmë pak magneti i muhabeteve kështu kolektive, një gjithë shka. E kam një ngrej kështu... Energi. Energi, po. Një të li farë muhabete dhe i regjistroj, ma dhe i përdori dyko në përshfaqe, në për indikacione që ju hapa këtorën. Agon, veçanërisht në ato që farë ke bërë gjatë pandemisë, publiku me siguri e ka parë dhe e ka të njohër atë profilin e Agonit që ndryshon në karaktere në profilin e ti në Instagram, që realisht na e ke shkarku pak energjin e keqe gjatë pandemisë, duke na dha një farë fryme pozitiviteti me ato karaktere që i patë ndërtu edhe kanë qenë sensacioni, edhe një farë fenomene social gati u bërë në pandemi, duke na bo me qesh me mentalitetin tonë. Duke kriju 6 karaktere të 6 personajve që vinë prej qyteteve të ndryshme, po realisht janë krejt shqiptaria aty, se janë edhe ata që janë gjithologë, që dinë gjithë shka, konspiracionistat e pa informuar, se të një është në dalim prej asaj që realisht dhëtë me nënkuptu konspiracionit, të njëve sa majnallt është nivelli ignorancës, qash majnallt është edhe nivelli konspiracionit. Shqiptarin që është nervoz, që zakonisht reagon ashtë për në shumë situata dhe është krenar për atë arogancën e vetë, na ke bo me qesh shumë realisht me vetë vetën. Qka përdu me diskutu me këtë pjesë? Komedinë. Se na e kësil përvec e në teatrë edhe në forma tjera që janë matë për afurta, ndoshta dhe matë kapshme për publikun. A është agon komedia një farë mënyre pak ma e thjeshtë, ose ma jo e thjeshtë, jo, gabim, nuk është as pak e thjeshtë, zhandri ma i fështirë, po a është ndoshta një mënyrë pak ma e letë për me ndërtu mendimin kritike dhe me bo popullin me reflektu, realisht? Definitivisht. Është kriot në rastin teme dhe si mekanizm mbrojtës. Në një shëshni t'il, i rrethum me njerës t'il, ato që kanë dalë në formën e komedis, kanë qenë një traume, akumulume për njerësve të njajshëm njerësve t'il, që t'kam shtetë për murit dhe t'kam folë një 40 minuta për Amerikën edhe për... Krita është traume që akumulohet edhe një farë forme, një farë mekanizmi, coping mechanism, që të shtinë mandej edhe nëse e vrenë bollë dhe e ma në palon, vjen një pandemi, diku një moment ku ti ki nevoj me shpërthy dhe ki që ka kalzan. Për qëllimi kryesor i asaj është naturisht me i shëshit pak mentalitetet, format e të menumit,
fenomene të cilat nuk ish dashmi taku kohës tonë, fenomene ose negative ose mendësi e cila na ka mbetë trashëgume për një kohë pa ju vënë pikpyetje asnjëherë, a është në rregull çka menojmë dhe është. Mandej përmes komedisë gjenti një formë që i adreson, i readreson këto çështje dhe njerëz kur e mendojnë mandej prap çet punë ka stand-up komedia kryesisht ku ti ja u nxjet emrin fenomeneve që krejt i din ose i kanë pa ose i kanë menduar ndoshta, po veç se s'kan ditë më nxjit një emër dhe ti e gjen një personazh, ja fut një treva atje sa më u identifiku njëri më lehtë me to, siç i kam dhënë personazhet prej qyteteve që s'do më thon se e përfaqësojmë çat qytet ekskluzivisht. A se folmja e qytetit nuk jam mundu me qenë shumë besnike, sa një mendësi që e kena të përbashkët pavarësisht prej vendit, trevës, ose shtetit, ose qytetit ku vjen. Të e pas parasysh që ke punu gjatë në Shkop edhe ke jetu paralelisht dhe kur punon një regjisor me një qytet dhe detyrimisht edhe jeton në atë qytet edhe bëhet perceptiv edhe për qytetin. Nëse ta kishim kërku një shkopian, ose nëse kishim mendu një shkopian, çfarë cilësish kish me pas? Dhe tash nuk e di, a ku të me qëti me improvizu, diçka aktualisht, po të pak të në qartë cilësish ke perceptu të një shqiptari shkupit? Unë nuk kam, vetëm një farë kombinimi, do me thonë, një farë përzimje e prejardhjes, do me thonë, nana është e Gjakovës pesë, e ardhën në Shkup, e lindën në Shkup, baba ne ka Vushtri, Mitrovic, kon familje prej tona qytetit. Dhe më ka rasi i fëmi më rritë dhe më jau vrejt karakteristikat, si me thonë. Më ndoj, për që ata dhe kanë dalë personaj, po zakonisht personajet e mion, i një shumë mirë, i një shumë mirë njerës, si me thonë, ose të përbashta që ato analogjit që i karakterizdojnë të zëmë njerës të Mitrovicës, për shumë. Për që ata dhe Perpi ka dalë si personaj, tjo është super nostalgjik, për shkak Për shkak dihet, Mitrovica dikur ka qenë shumë e zhvilluar e tjera tjera. Sot është që është fatkeqësisht, edhe njerëzit e Mitrovicës kanë shumë nostalgji për Mitrovicën e dikurshme e zhvilluar, me muzike, me sporte, me ekonomie, me krejtë, edhe tash e kanë një të përbashkët, azon që flasin për të kalumën me një nostalgji. Edhe nën vedije del që një personaj Mitrovicas e ka nostalgjinë dhe që ashtu është formu personajë i përparimit i Perpit, që është një për personajë që i du mas shumëti. Po tash kjo merot me shumë tema ndryshme dhe kjo zdo me thonë që edhe njerës tjerë prej qyteteve ndryshme nuk identifikohen me ta. Ashtë janë shumë universal si personajë. Ose ta zonë konspiracionista si Sinani ka plot, ndo me thonë, ku donë, në përshqiptari gjengon. Në gjithë qajtore ka një. Po, gjithë qajtore. Qoftë edhe në Shkup ka, i ngon muabetet në përqarëshi edhe të piqaj flasim për tema shumë të koklavitu, na shumë të komplikume, shumë komplekse, ja u japin një spjegim shumë të thjesht. Ndo me thonë, Sinana ki ku do, po në e përca këto i frizoj. Nuk ka filtera sa kom personajë që qa dasht me bo. E veçanta është që unë pa e njoft një mentalitet nuk e bëjë, se të mandej më duke që unë jëmë të e përqesh dikon tjetër, anë këtë ras du më konë vetaj. Dëmë dhënë, një farë forme, ti e bënë komedin, po në logaritë të ndërën. Edhe për qatë arsye, dëmë dhënë, asë njerë nuk ka ndodhë që dikush me ndi vetën të ofendu, mëse mu prekë prej personaje, me dhonë njo si jemi në atil, jetu nga portretizu qysh nuk jemi, ose jetu nga përqesh, asë njëherë. Vetë fakti që e ka pranu audienca atë shumë edhe ka pas audienca atë masive, në kuptan që e kanë gjetë vetën në një farë forma. E kanë gjetë besa, për shumë, të e njoft mirë mentalitetin e Gjakovës, të pas shumë shëshni edhe familjarë në Gjakovë, i odi mu abetin që i bojnë në tavëlin kur jam veç ata. Dhe tash kur për mes personajit të astritit ti e thu një muhabet shumë intern, ma ndëja ta jënë ma shumë e njën vetën të përfatsum, se sa që dikush i huj është tu i portretizu. Për që ata dhe nuk jënë fatë mirësisht, edhe jëmë një shumë mirë dhe krenarë për këtë punë, që me komedinë të eme, dhe pse o dash me pas shumë kujdes, se është punë e zërshme komedia. Adin është një vje hollë ku mund është shumë letë me kalu në anën tjetë, ku mandim përmes humorit tonë mrinë më ofendu. Edhe në kohën tonë është bo shumë fështirë. Një shok jemi që është po ashtu aktor, komedian, të ke malet është me punu qëfar do punë e sot në ditë sotit, se sa me bo komedi. Po komedi
jo veç me qëllimin mi bo me kesh njështë. Po mi bo me mendu. Mi bo me mendu edhe sidomos kur prek temat të ndryshme. Si me dhonë, shumë temat aktualitetit ju ka qitë ka një shirit ku ti zgudzon me prek. Adin ka grupet caktume, sidomos grupet të marginalizume, të cilat jenë të luftu për drejtate tyne, që mande i bohët shumë komedia do të më konë, ose qa që e menqën edhe qa që me masë edhe me fines, ose për ndryshe shumë letë mundët me kalu në bulizë. Oke, po prapë në kornizën e regjisorit, a mi dole me në të Shkupionit, nëse kështë ndërtu si personaj. Duna me mendu. Unë kam shumë menim të mirë, tash më stingloj pak si të këngëtarë që flasin mirë, me që jëmë Shkup edhe po flasë mirë tash për Shkupion. Vetë jëmë gjusë Shkupioni, dojtë në Shkup. Po vërtet, edhe jo veç Shkupian, po gjithë shqiptarët e Macedonisë, kanë shumë vlera të mira, kanë shumë vlera të cila, do më dhënë sartë, menoj për shqiptarët e Macedonisë, menoj shumë pozitivisht, me një dashni shumë të madhe dhe nuk e pas në menu deri tash qka është ajo karakteristikë që më kishë me bo me kriju një personajë, përveç të folë mëse jargonit e që natyrisht që jonë karakteristike, ajo që ka vrej nështë të kalu kohën Shkup, edhe aktorët përthojnë agoni për një krej qarshin, se më përshëndesi njërës, se nana dhe flas me njërës, pi kafe me njërës, spritoj, kom qef me njoft. Ajo që ambjen me ndigjun të avëllinat afer që janë, fjallën e fundit e kanë të parën, shumë shpejt në dhehen muhabet edhe i qesin pik muhabeteve. Që që kjo karakteristikë mu kujtuzë. Po. Të fjallën e fundit të parën, kanë, unë e i thamë atina qështo dhe u krymo më abit. Që kjo mu kujtu veshë. Edhe na e kena njërin, si sinoni. Po, natyrisht, ta jënë gjitha ndej. Okej, paka shumë e njëta mendësi. Letë flasim pak po. Kjo ka qenë edhe ideja, se të ndërpreva, po. Jo, të lutë. Me kalzu që ne i kemi dalime tona, divergjensat qatë sa i kemi edhe të përbashkët. Për një për ideve për të rrëth këtyne personajët që me që dhe që i përmende, ka qenë me kalzu që pavarësisht që ne jemi ndryshë, jemi edhe pas njëtë në kohë. Edhe jo veç mrena Kosovës, qytetë po, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Macedonisë, shqiptarët e Shqipnisë, sa dhe që neve na duken ata janë kështu këta dhe kemi një farë tendence, ka njerë me bon dasi, me nëjë që jemi njëti brumë edhe jemi të njëtë, pak dalojmë. Ke punu shumë në teatër, në teatrin për tri në Shkup, edhe gjithmonë kam qenë kuriozë se qysh mendojnë regjisorët me afru teatrin si një art pak më tradicional me rinin, e cila sot ka alternativa të shumë ta edhe që e konkurojnë shumë, ju veç teatrin, po edhe shumë segmente tjera që duhet ta kishin vëmendjen e tyne. Kure koncepton një shfaqe për teatr trive, në qka bazohësh? Varët, i kam punu si me thonja 4 shfaqe për fëmije për 3, po ka tema që menoj që i preokupojnë shumë edhe janë ma emergjente, ma urgjente se disa tema tjera. Shfaqe para fundit në teatrin për 3 ka qenë Lojra në oborin e pasëm me dram e eron, besoj, me një tem e cila shumë pak kohë mas premierës e kishim fatkecisht rastin tragik, real, që ndodhi me përdhunimin e një të miturës. E rastet tila të na fatkecisht kanë njës me u shpeshtu, edhe na veqe kishim shfaqen repertor, do më dhonë, na ishim të umarë me me atë problematik, do më dhonë, nuk ish kjo mendoj që është edhe qëllimi i teatrit, që a, e mund shmeja njët është legjën artë, e shpesher artë i duhet mi parapri rreziqeve shëqnore të cilat mund me ndodhë. Edhe të vjen kesh natyrisht për gjendjen, po të vjen mirë nëse ti arrin me parapa që një fenomen negativ mundet me ndodhë shëqnis e për mes teatrit mundohësh me paralajmru qatë publik me i vetëdisu sa ma shumë rrëth fenomeneve negative, dukurive negative edhe rreziqeve që mund me ju kanos kësoj shëqnije. Në më thonë, të shfaqja e fundit që e kishim gjithashtu që është një komedi politike, një vepër satirike e cila parodizon me tema shëqnore, politike, ekonomike, e bazume të një tregimi Dostojevskit në shekullin e 19, po
e dramatizume për një anglezi, i fletë shushnis tonë ma tepër se sa që kishmi folë një drame shkrumet sot ose dje. Exact. Edhe është e rëndësishme, si të mas kur meremi me teatër për fëmijë dhe për tri, që t'jemi sa ma vizionar edhe të munohemi me bosh faqet cilat kanë me ndryshu mendimin kritik edhe kanë me zgju, kanë me shtru pik pyetje të ndryshme te publiku për mishtime me nu. Se rrjetet sociale e format e ndryshme të argëtimit në ditë sotit nuk është që ta zhvilloj mendimin kritik, nuk është që të shtynë shumë me i baraspeshu disa gjana, sa të shtynë teatri, kështu që kemi edhe një farë lloj misioni. Që shumë i rëndësishëm që mendoj që duhemi me bë, sidomos sot. Kurimet e shfaqja e fundit, po duke e gjurmu pak a shumë edhe punën tënde generale në teatr, e shumë që të intrigon shumë kjo tema e realitetit kundrejt iluzionit edhe si janë gjërat edhe si duket se janë. Dhe për këtë gjëflet edhe shfaqja e fundit, është kjo tema që të preokupon ma shumë edhe si e percepton gjithë këtë problematikë që shëshria sot është duke e jetu faktikisht në një masë shumë të madhe. Jemi më shumë jetojmë në një realitet virtual që nuk është shumë i përafërt me atë çfarë është thelpsoria jonë dhe çfarë realisht shoqëria është, por është thjesht një lloj maske e cila luhet në rrjetet sociale edhe kudo ku është një ekran që nuk realisht nuk përputhet me realitetin esencial të shoqërisë. Tash po mendoj është temë që më ka preokupuar gjithmonë, edhe si shumë i ri, edhe në fakultet. Një prej temave të para me të cilat jo marrë është realiteti për balë iluzionit. Ajo që ka, është në vërtet përmbajtësore dhe ajo që ka shqitet, që ka... Dhe ne jemi fatkecisht, jemi përshëndrunë një shoqëni fasad, e këto rrjetet sociale, teknologjia, kanë ndihmu që se cilë njeri me kryu një... Imazh të dytë. Ose iluzion, ma sakte. Ose iluzion, ose një avatar, që është kishë dash tjertë me e pa ato, ma parë se ajo që është në vërtet ose qka përfacon ose qka beson. Është një anekdot për një fermer që ka pas një gomar, edhe gomari se ka ongër kashtën, edhe dikur shkam e bothot i merrej një palë syza gjelë për të javnë në gomarin, edhe i duket kashta si barë dhe fillon me ongër. Edhe më kujtohet që si student, kërë kam pas punua në drejnë në atë e vere, në poster ka qenë gomari me syza gjelë për të. Kri që kjo ka qenë ideja e qysh është, dhe më thonë, është kasht e shqitët për barë. Edhe kjo temë në ka për cilën shumë shfaqe, diri të kjo e fundit, të krokodili, për qitë fenomen të letë. Jemi të jetu në epokën e papiqullës, e me papiqullë po mënona me... Ishtë edhe si element të shfaqe. Po, është bo simbol, i një epoke, një kohë të shishave, rinjëroverave, botoksave dhe... Filerave dhe gjithë shka e tjetër që është fasadë dhe si përfaqësore. Definitivisht. Në fakt, parodizohet edhe me artistët, edhe me komunitetin artistik të kjo shfaqe, se një përqindje shumë e madhe, fatkecisht, 90% të artistëve, pretendojnë fillimisht që kanë shumë, e kanë marë përsi për me ndryshu botën, për mes artit edhe teatrit. Dhe më ndihë në momentin e parë që i vinë ato 5 minutat e fokusit të opinionit edhe të publikut, njës pak ndronë qasja, bohën ma komercial, i harrojnë pak idete vjetra, idete maqme dhe, që më thonë një ndronë, ose në përbaljen e parë që e kanë, rezikun e parë që përbaljen me mediat, me politikën, me qka për dijen e kur ingushtohet, me njëherë ndronë edhe inzirin ato kangë e valë nga gjepje dhe e kthehen ka entertainment, pa pas guxim me thonë diçka politike. E dim një rast për kolegë tanë që edhe në momentin kër ju ka ofru me bo tekste politike, ose shfaqet cilat godasin fenomene, ose dukuri shëshnore politike në venin tonë, kanë refuzu me bo. Kanë refuzu me omar me atatri qatë mision e ko. Kanë refuzu, nuk kanë pas guxim me bo, përshkak që e din që penalizohën më ndej, ose e din që nuk janë gatshëm me hek dorë, nuk janë gatshëm, flasin gjithë ditën në kafe që e kanë mision, me godit fenomene ndryshme, me kundërshtu politikën, me thonë të vërtetën, po mandej nuk e di sa e nga që me quderi në fundë. Momentin që ju e pëtë mundësia, thënë, pe bëjmë një komedi ma mirë, se mos pja oprishim në altymin këtë në Paris politikës, dhe mandej vitin arshëm nuk marë projekt ministri e tjera.
Kështu që nuk jemi edhe aq trim sa aq shitemi. Edhe kjo lidhet me ato që kemi. E kjo është tërsisht ajo fasada cilën jo veç në art, po edhe në shumë segmente tjera. E shdo është artistët edhe arti në parim me demasku, me demasku të keqen, me demasku shëshnin prej fenomeneve tila. Jo artistët me qenë, si me thonë, shpesher edhe lider të krijimit këti iluzionit. Veç e din me bomba bukur sësa njerës tjerë, ma me shije. Agon, për fund, pse duhet vinë në teatr ta shofin shfaqen trit? E shka t'ju theme? Në është ta një pej karakteristikeve është njëra që shluin aktort. I kom 4 aktor në shfaqen me cilë t'jem knasht të bashkëpunu, që jenë super talentum, jenë prej aktorve matë mirët me cilë kom punu dhe rritash, me inicimin tim, po edhe shumë e kanë përqafu një form të, që me thonë, jo shumë të zakonshme të interpretimit, të aktrimit, që është shumë i thjesht, është shumë përtoke, pa patetizma, edhe sama real. Ka qenë një tendencë e jona me provu, me tentu mos me aktru. Ta shima zhino aktori të njetën, krynë shkollë për me aktru, më mësu me aktru sa ma mirë, dhe një moment vjen një regjisor dhe thotë, tentoni mos me aktru, tentoni mu duke thuti si jemi të lujtë edhe si jemi të aktru. Që mi përngjas sa ma shumë realitetit, edhe menoj që këta 4 aktore kanë mëri shumë, natyrisht me ndimën edhe të bashkëpunëtorve tjerë kreativ, që i falenderoj shumë, skenografe, kostumografe, edhe menoj që kemi bo një shfaqe të lezeqme për tri, shfaqe nuk është e gjatë, është një orë, është e ngjeshëm, shumë e shpejt, me ritëm shpejt. Fletë, që shë thamë, për fenomenet ndryshme edhe shumë aktuale. Ka, do të gjenë, sidomos publiku i moshës së, do të gjenë shumë referenca me ngjarjet që ndodhin, ose me videot virale që kanë qenë TikTok-en, Facebook-en, Instagram-e, do t'i njohin, si me thonë, batutat e famshme. Një veçanti tjetër është një kombinimi dy dialekteve, mes dialektit, ose të folurës një farë standarde që e përdorim në komunikimet zyrtare ose komunikimet kështu masive, edhe një zhargon që përdorët në Prishtinë, në Shkup e tjera tjera, ose që përdorët pikrisht në këto video virale si referenca, edhe ky kombinim ka qenë i qëllimshëm me jo i rastishëm. Jemi njës prej disa lapsuseve që i bojnë për institucionet ndryshmësusi, a thëtë quni mos rrinë fundë, atje ja ka, edhe i del një ka, dhe jemi njës që kjo ka qenë si kështu ide fillestare për me që shfaqen edhe kjo, e përmena si veçanti, që aktori fletë në skenë e thotë tekstin në një gjuhë standarde, edhe më ndenë që është momentin tjetër, veç e thënë ato, të përdoj një zhargon. Të i dalë vetë vetja. Të i dalë vetë vetja. Të i dalë vetë vetja, rale. Edhe kjo ka qenë formë për me godit idene asaj që jemi, edhe asaj që tjetërsimit, huajsimit, nësë asaj që jemi vërtetet, asaj që përpichemi të bëjmë. Unë isha realisht në një prej provave dhe pa shfaqen, vetë mu i me thanë që është me të vërdej shfaqen shumë e mirë, shumë e kanqme, edhe shfaqen që të bënë me mendu kur të dish prej salës. Kështu që pa tjetër tri të shkojnë të ashovin, bestoj për gjitha reprizat mund të informojnë tek faqja zyrtare e teatrit për trinj dhe për fëmi, qofë në Facebook, qofë në Instagram, janë zakonisht responsive dhe përgjigjen, për edhe në ko i publikojnë të gjitha informacionet. Agon, shumë të faleminderit që ishe sot në Motiv, është shumë knaci që bëse du më bashkë. Po vjen këtë që po kryhë, më muj me vazhdojmë. Po vazhdojmë njeve, kur të vish prap në Shkup, se sigur që do vish prap, thirim edhe bojmë këshu një muhabet Motiv që me të fillu prej filesave, fëmirisë, diri të kritë mesajët që ti donë me i tërgu të publiku. Me shumë knaci, vërtet është knaci. Ishte shumë knaci, faleminderit. Atër, mirë të dashur, këtu përmbyllim këtë edicion, si gjithmonë në fund, duat i falemderoj dyqanin XYZ, si gjithmonë kujdesem për veshën time, informacionet për dyqanin e gjeni tashtë të shpica përmbyllëse e këti edicioni, të rishimi prap javë në ashme, bashkë miru pafshim.